Nuk mund të jesh pro-amerikan kur mbështet një non-grata i cili është i refuzuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe gjithë ligjërimin politik të tij, ditë për ditë, madje edhe në gjumë, rrezik e ka anti-amerikan duke denigruar figurën numër 1 të Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, duke akuzuar atë pa prova, këtë kërkon prova për vete, këtë akuzon pa prova, dhe thotë kanë prova dhe nuk i nxjerr prova, nuk guxon. Dhe të zgjedhësh të jesh me një personazh të tillë në krah dhe të thuash jam pro-amerikan. Me një personazh ku ti ndihmon që ky personazh ka prishur gjithë balancat e një shteti demokratik dhe akuzohet pikërisht për këtë gjë. Akuzohet pikërisht për këtë gjë. Pra, janë provat ato që të bëjnë pro apo kundër amerikan. Nuk është thjesht vetëm fjala dhe mbajtja e një flamuri në dorë. Yeah. Se fjalin mund ta mbash tërë ditën në dorë, po e di çka janë vlerat amerikane dhe vlerat euroatlantikse. Janë pikërisht respektimi institucioneve, ndarja e pushteteve, demokracia, dekriminalizimi, antikorrupsioni. Të gjitha këto cilësi, pra korrupsionin, kriminalizimin, abuzimin me pushtetin, mungesën e demokracisë, të shtetit ligjor e tjera, kjo klas, kjo kast politike dhe obortarët e tyre që janë aty rreth rrotull, si të Ramës, si të Berishës, si të Metës, janë shkaktarët që në Shqipëri nuk kemi një demokraci pro-perëndimore ose të standardit perëndimor, e të tjera dhe një shtet demokratik apo një ekonomi të lirë të tregut mbi rregullat e konkurrencës.